është maj madhë në vlerë, po thëmë, se i përnari. E aqë ma tepër që duhet me kuptu që kush i ka investu një 100 milion duhet edhe me kryu profit. Gjë, se që më bëndë ryshe, <gjë> nuk e muni, e, stresi, reziku, kretë që ka i marrin, duhet mu përkëthyjnë profit. E di që përfilin fola pak gjatë, unë jam i lumëtën me që ka ndodhë në Gjakov, jam tepër i knaqën me bizneset që funksionojnë në Gjakov, jënë shumë korekte ndaj nesh, edhe komuna shumë korekte ndaj tyne, as një letër një vënohet, as një minut ma shumë se sa që e, e, duhet më punua, jo? E, e, politika ime ka qenë edhe me i pas dyrë qelë, kompanit nuk kanë nevoj me lypë takim me mu një avë për para. Dhe nëse jam i lirë mundën me artë e unë me një herë. E normal komunikojnë me zyrën ti më po vinë me një herë. Këtojnë politikat e një herë. Sh -sh Shkurtimisht, para se dalë se kryetari i vushtrizë do t'i pra Gjakova ka qenë e njohur si hmm. vend me shumë industri, pas taj kishte, nëse <coughs> mund të ashua, një periud gati depresioni viteve në dhe pas përfundimit të luftës, a mund të themi se sërish Gjakova është si atëherë që ka qenë, apo edhe shumë e tepër? Më mirë. është më mirë se Do sa që ka qenë në por por vitet me, e arta Por mos me tinglu keqë. Unë i kom nëzirë statistikat e vitit 1986, që është konsideru si gati piku i zhvillimit në sistemin komunist, që është konsideru diçkatë. Gjakova i ka pas 17.000 punësum në total në vitin 1986, kur kanë punu gjithë gjigant ekonomik. Sot do të të sektorin e shtetit dhe në ndërmarit shtetënore. Do të në prej policve, zjarëfikësve, dirit ata që kanë punu në Minduraku, kanë qenë 17.000. Sot, nëse i mbledhim tash gjithë këto shifra, vetëm në... vetëm të ata që paguin trust, vetëm në bardhen, jo 20.000. Nësë harroni Edhe asni prej kompanive nuk ka ma shumë puntorës se që ka pasë e Mindoraku. Sot devodim duke t'i di ka diku 2.000, e Mindoraku i ka pasë 5.000. Po outputi e Mindoraku duke t'i di ka diku 8 fish i vogël se i devodit. Ose metaliku ka prodhu 4 fish, ka procesu 4 fish ma pak metal se sot që proceson rronifer. E që i ka diku 300 puntorë, ata i kanë pasë një 1.200. Mirë po është diversifikuu prodhimi edhe sot ka të punësum me trostë Ma shumë se në 86-ën, output-i është pakrahasushëm maj malë, të më thunë profiti që kërjohet, edhe që është shumë interesant me përmenë që numëri popullësisë ka mbet i njëjtë, fatkesisht. 93.000 banori ka pas Gjakova në vitin 1986, si pas statistikave atëhere. 97.000 i ka pas në vitin 2011, sot po besoj që ose ka mbet aty, ose përshkak të valvet migrimit, ka mbet dikut e 95-100.000. Jo dhe thotë, nëse prap i krasoni përqindjet dhe shifrat, është ma mirë. Edhe në fund kretë, Gjakova vetëm një industri nuk e ka zëvënsu. Pre atun në që i ka pas. Vetëm procesimin e lëngjeve të rënikut. Dru prodhoj më shumë dhe kje më shumë punësum. Tekstil prodhoj më shumë kje më shumë punësum. Hotelirio ashtë pak rasushëm, të dhe gjashtë dhe këshim pasë dhe gjatë katër shtretër të hotelit, që nuk e këmë ditë. Vetëm 64 dhe katër shtretër në këtë komunën. Gjitha industrit jënë zavënsu, metali është zavënsu dhe është rritë nuk po shkojmë atë hepër. E, këto që e është pak edhe nëzitje. E kemi tokën matë mirë në Kosovë, kemi ujë masë shumë të në Kosovë, është më që nuk është ri strukturua dhe rindërtu e industria për punimit të frutave, që e që kemë pasë po renikun që ka qenë gjiganta të herë. E, kjo nuk ka ndohë, tjera të jënë zavënsu. Zëti Drizi, cilë Po, gjendja në komunë në vështëris, deri diku në shtë mirë, jo shumë e knashme, për shkak se mendoj që jemi vonu si qeveri që prej pas lufte në ndërtim në dy koncepteve, ose ma mirë themin e promovim në dy koncepteve, pra konceptin e shtetit kapitalist edhe të sektorit privat. Mendoj që janë nuk e ka kuptu shoqëria jonë drejt, funksionim në shtetit kapitalist edhe të sektorit privat, pra ndaj është edhe presioni shumë i madhi punësimit në sektorin publikë dhe janë edhe disa të tjera, dhe me thonë që nuk është në bështet më jaftu shumë sektori privat, një është që ta më ratë prej që që ka në, në vendet kapitaliste. Me gjitha të, i kemi kompanit, disa kompanit të, të fuqeshme janë shumë stabile, me thonë që tash eksportin e kanë kryesisht në vendet e Evropës përrendimore dhe në, në Amerikë, si që është për shamull Bini, Berto, Loni Dekor, Albedi, Mandej, Vipa, Qepsë, tu janë disa kompani që vërtet e mbajnë vështrin, po dhe shumë e shumë kompani nëndërtuse që sot i sielin targura shumë komunës. Na vetëm e këtu dy ditet e fundit kemi pas kërkes prej...